الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تندروار ديزر جماعة لين تندروار بسمتار Prej shenjave të kiametit, ka thënë pejgamberi alayhis salam, është përhapja e smujes së paralizës. Përhapja e smujes së paralizës. Më thënë, dikujt i paralizot dora, si funksionon mu, apo i paralizot gjuha, bust, gjysa e trupit. Kjo është prej shenjave të kiametit të ndërruar vëllezër. Pastaj ka thonë, prej shenjave të kiametit është vdekja e papritur. Min alamat, as-sa'a, mautul fajë. Prej shenjave të kiametit është vdekja e papritur të ndëruar vlezër gjematlin. E sidomos në kohën e fundit, qëtash në kohën e fundit, janë shtu shumë vdekjet të papritur, vdekjet papritmas. Ne të kalumën ka pas, ama ta shkohën e fundit edhe ma shumë. O gjemati ndërum, qëto vdekjet që pinë dëgjojmë, po prezentojmë, po shkojmë, pi për cilim, po marim mësim, hiqa jo, apo marim mësim, apo edukohemi pak. A imi duke i përmisu vetët tona? Që shikimi raportet tona me Allahun subhanu wa ta'ala? Që shikimi punt me namazin? Shumë prej familjarve tonë po vdesin, po vdesin, vdesin, është hak hoqna i cejka jetët kuranore, po problemi është si po vdes njeri ju, qësh po vdek? Pasaj problemi ma i madhë është qka nesën ditën e kiametit? Po ndëgjëm shumë herë, shumë shpesh për njerëzve, vëllohin, u rahatu, mos ka dhimta, vdic njeri, u rahatu. Ku pëndin ti që u rahatu njeri, ku pëndin? Ku pëndin që u rahatu, ka vdek, po dhimta të ka norma, ka qenë smut i prej kancerit, ka qenë smut prej smunit ndryshme, ka het njeri gjatë vitit, pas të në fund, kër e shonë që u bë gjenazë e mëthëm, vëllohin, ka pushu, është rahatu. Ku pëndin ti që ka rahatu dhe ka pushu, ku i diti gjenin e tina njësër, ku ka me dorë për Allahu subhanu wa ta'ala. A di kur kena me pushu? A di kur kena mu rahatu? Kur kena me kalu urën e siratit? Pejgamberi alayhi sallam të ndëruar vëllezër ka thënë: "Walau ta'lamu ma a'lamu la dhahiktum qalila wa li bakaytum kathira." Sigur ta kishit ditë, ka thënë pejgamberi, çka di unë? Çam ka kallëzuar Allahu? Ka thënë: "Ju kishit me kajt shumë, kishit me kesh pak." Kjo është feja jonë, feja seriozitetit. Për këtë arsye vëllezër, për këtë vetëm pas edhe juve, kujtoje vdekjen gjatë ditës edhe gjatë natës. Që atyre kur e përkujton, nëse e pi atyre që e përkujton vdekjen, vazhdimisht, kjo është një shenjë prej shenjave, prej alameteve që, dhe më thonë, ti ki freskin e ibadet. Kurse nëse dikush është pi atyre që nuk e kujton vdekjen, vetëm atyre kur ndodhët dikun një vdekje, vetëm atyre kur shkon dikun me një pame, vetëm atyre kur shkon dikun me një përcjedhe gjenazës, që atyre i kujton vdekjen, shkon përcjedhë, kthehet, shkon pame, kthehet, edhe në fund kur gjëhiq, 40 vjetë ka përcjedhë gjenazë, 40 vjetë ka shkon për pame, kur e pysi shtash ofla i ma vanë namazin, jo në Allah hoqë alas kon fillu. Pas ke përfitu kur gjëhiq, qëpar zemë e ki? Me shku, vareza, me edhe mësë me marë mësim? Dy tregime për përfundoj të ndërruar lezer. Dy tregime për përfundoj. Ka ndodhë në tokat arabe. Ka vdek një filon, një njëri. Caktimi Allahut subhanu wa ta'ala. Vdekja është kaderi Allahut subhanu wa ta'ala. Kër e kanë qutë tek vorat për me vuros, gjemati edhe ajo familje, pas kanë qenë tre vora të qelëne, të përgatitun, do më thënë, ky që ka me hinja ty, edhe dy tjera, do më thënë, tre vora bashkë, njëra me tjetërën. U vendosë që me qitë në mes, ky nipi,
Do më thënë këti dë vdekurit, ju tha aty në përgjezve, hoqës e gjemati, tha mëse qitë një këtu në mes, këtu jo po tha në të djaftën, edhe ta vendosën që jo në mes, po pre fillimit, numër një, e qitën aty, pastaj kam bete zbrast, në më thënë vori i dytë edhe vori i tretë, po të qelen, të galë që më kush vdes dikush, me vorosë aty. Të ndëruar vlezër ati që ka ndodhë. Vorimi ka qenë në namazin e, i qindis, kur u vorosë, më thënë, kjoj miqë i këti djalit. Në namazin akshomit, qaj djali që ka thënë, mos e vorosë një këtu, kanë dru jetë namazin akshomit, kurse migjën e vetë e ka voros në namazin e i qindis, kurse vetë kanë dru jetë në namazin akshomit, a e ka dit aja? Po së kur ta kish dit, që a kish bo? Gjëmat i drum, ka thonë pejgamberi alehi sallatu e selam, si kur Allahu subhanu e ta në atyre të vdekurve, mi o dhonë vetëm 2 minuta pikser dhe njaje, vesh një rinjohje me bo, vesh me dorë një herë për vorave, mu qurë dhe njerë me dorë këtë dynja, ka thonë pejgamberi alehi sallatu e selam, nga këtë dynja, s'kishin me këngërdo, t'ja kish këtë shpirtin, ja rëpë në lëncok i farën vetëm 2 reqat në mas, kur gjë tjetër. Asi kish ku menja te gruja, te djarja, po te dikush tjetër. Namazin në akshomit apo t'jacis, u voros vetë qaj që tha, mos e voros një këtu në mes, se pas kalon për veti, pa e se ka dit që ka me vdekë dhe ka me hindu, më thonë, në të vori ku, s'ka liju më voros mi gjavet, ka thonë, varos një nonën tjetër, unë, më thonë, sukur mi thonë gjematit, jo këtu, po unë këmi hi këtu. Të ndërvar lezër, rasti tjetër të regohet për një djarë i ri, që sot shumë tri përdesi në gjematit ndërum, sot shumë tri përdesi për shenjat kiametit është, do të shtohen të vdekurit, të rrit do të vdesin shumë, 25 vjetë, 30 vjetë, 35, 40, 45, pleqë shumë rralë për ndëgjojmë. Përshenje, jemi ahëru zaman, jemi në zamanin e fundit, edhe mi gjitha, dikush po guxon me shajt, dikush po guxon me fije, dikush po guxon me draftur, dikush po guxon me po të këshia, me po harame, dikush po guxon me po zina, dikush po guxon edhe po guxon edhe po guxon, a nuk mi shkon pak të vdekja që mundet mi shku vdekja, pa prit mas mi amar shpitin atina njerit e qka pasaj një sënditin i kiametit. Ka ndodh një rast, edhe këtë djali i ri, pedin mirë internetin, i paskan thonë, bënë një tekst, shkruje edhe postoje në Facebook, postoje në përvjetë sociale që le ta marim vesh filoni, vërimi ti është nesërmën me namazin e drekës edhe kjo e ka shkrujt, kjo vetë e ka shkrujt. Të ndërruar vëzët qka u bu pastaj me këtë djali që ka postu, të nesërmën, para se më vërosa i pare, kjo vetëm ka vdekë. Kuj e ka ditë kuj që ka mërdek? Kuj pe i lemron gjemati, kurse vetë Allahu subhanu wa ta'ala, po ja, më thënë Allahu gjele gjele e ka që këti me lashen e vdekes, kuj me dhonë njetë. Nëse më lejotë dhe rastin tjetër me përmend, të ndëruar dheze për vlaun tonë, për gjematlin tonë, që e vorosëm dje, me një kolegë timen, me një hoqë, dy orë para se me ndru jetë kanë full telefon. Dy orë para se me ndru jetë ka full telefon. A i kam rria ti në Kosovë, kolegi jem, hoxha, selam aleikum, ku je se neve nga kanë do të një ras vdekje në me një qytet. A kështë pas mundësi ti me prezentua atje, për i pas ka thonë hoxha, kolegi, unë nuk jam në Gjermani, po jem Kosovë. Vetëm dy orë kanë shku. Pas dy orë të ndëruar lezer, kjo ka pas menën që me që hoxhën atje, ku është dash për mu qua për një ras tjetër gjenazën. Mas dy orë kjo vetë pëndronë, jetë, pishkan, lajmë i hoqës në Kosovë, hec, këthejnë në Gjermani, se di që filoni që ka thonë me ty para diore. Kuj lusim Allahun subhanu wa ta'ala që vdekja ti vlau tënë, vdekja, vlau dje që këna vërosë, gjematliu tënë, shala ka qenë rahati për shpitin e ti, ja Rabbel Alamin. Shala ka qenë mshirë për shpitin e ti, ja Rabbel Alamin. Dhe shdo vdekje e besimtarve që është papritur mase, papritur për ta, inshallah është rahati, edhe mshirë nga unë Allah subhanahu wa ta'ala të ndëruar vlezër, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na i falë mëkatet edhe gjunahet. Lusim Allah subhanahu wa ta'ala Allah të na mbrojnë nga zjarri i xhehenemit. Lusim Allah subhanahu wa ta'ala Allah të na bëjë nasib xhenetin ya rabbel alamin. Dhe lusim Allah subhanahu wa ta'ala Allah të na bëjë pjatën e muslimanëve që jemi të vazhdimisht përgatitur
për këtë të vërtet e cila është vdekja, e të atakojmë nesër Allahu subhanu ve teala me faqe të bardh, e ju me faqe të nxim, ka thonë pejgamberi alayhisalatu wasalam, muslimani më i mirë është ai musliman i cili jeton gjatë, jeton shumë, jeton gjatë po bën punë dhe vepra të mira, ka thonë muslimani më i keq është ai muslimani i cili jeton gjatë po njerëzit janë rrahët pe tina. Bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.